Përshëndetje të nderuar televizionistë dhe mirëseerdhët në emisionin Parotlla. Sot do të flasim për teatrin, jo vetëm të Kosovës, por për teatrin edhe si koncept. Për të folur për këtë kemi çtuar në studio Ilirian Arifin, regjizore teatri. Mirëdita Ilirian, mirëseerdhë. Mirëdita, faleminderit shumë për ftesën, mirë se u gjeta. Po më bën shumë përshtypje tatuazhi që keni në krah. Është skema, është tema, është simboli i teatrit. Prej kur merresh me teatr? Faktikisht me teatr mirëm prej vitit 2001. Ka qenë viti i parë regjistrimit në Akademinë e Arteve në Prishtinë. Mirë po, ma herët, dikun 2 vite për para, ose pas për fundimit luftës, me njerë kam punu si arsimtare gjuhës dhe letërsis Shqipe. Fillimisht kam baru gjuhën dhe letërsin Shqipe, pasaj pak me vënes jam kysh në teatr në regji në Akademi. Kam punu një shfaqje me fëmijë dhe aty ka lindë dëshira për me studiu artin. Me njerë kjo periud pas luftës, periud shumë interesante, peripetit reja, njerës tri, qyteti ri, vinë nga një provincë, nga një qyteti vogël i Kosovës, vinë nga Shtimja, edhe këtu ka qenë një ndryshim komplet, jetës time në përgjithsi, i asaj që undu, asaj që kom vizion për të ardhmen edhe kjo. Ilirian, vetë të regojë që ke përfundu gjurë letërsi, pse të fjeti teatri? Paka shumë, do më thënë, ne do e bizetojmë edhe në gjatë të rrjedhës emisionit, po dihet që artistët janë shumë pak të paguar. Absolutisht. Pse pikërisht të teatri? Ku ishte thirrja jote, vokacionit? Pse vajte atje? Duke ditur që ndoshta financiarisht nuk do ishe e përmbushur. Në atë kohë s'ka me ndu për pjesën financiare qysh ka me qenë të ardhmen, absolutisht. Ka qenë veç një moment kur nuk e di se si ka ardhiri aty. E di që kam punu një shfaqje me fëmi në gjatë punës që kam basi arsimtare. E kam ba një shfaqje të vogël edhe kam kuptu që po du di që ka pak ma shumë. Natyresht në provinca, në zona rurale, edhe në fshatrat Kosovës, dhe thot, është një jetë, zhvillot një jetë krejtësisht tjetër. Nuk ke mundësi ma të mdhaja për me u zhvillu, për me gjetë talentin tonë, s'do të thotë që unë kam qenë talenti pa zbulum tani edhe e zbulova aty për aty, me gjithse ka qenë një diçka tjetër që unë sot nuk e di, nuk di me i dhënë shpjegim askujt, s'kam ditë asë njëherë, më base edhe kemi pas edhe ligjërata me profesor psikologjisë edhe ka qenë pytja njëtë pse pikrisht e atri, nuk e di. Êshtë diçka që ndjej, është një loj, një ndjej një shumë e veçantë, asë njëherë s'kam pas fjallë për me përshkru. Një loj dashnije në vete. Një loj dashnije në vete e quditshme. Nuk e di, e gjej vetën shumë. Momentin që filloj punën të atër, e di që sigurisht e dini se është një profesion gogja i vështirë. Po, edhe kërkon mund, sakrificë shpesher. Po them sakrificë në atë aspektin e bugjetit mjetëve që shpesher, së mos të ankohem tash se kemi të pru me ankesa. Është pjesë e realitetit, po nga njëherë kriota e përshtypja që na vetëm po ankojmë edhe nuk po punojmë, mirë është, e dim gjithë, se cili artisti ku ankesat e veta, dashurit e veta, punën e vetë, me gjithate, është një loj dashurie e pashpjegushme që kur hynë brenda, është komplet një bot tjetër, edhe gjenë vetë në për skuta, pra paskenë, te kostumet, te grimi, te audienca, edhe je komplet me një dimension tjetër, unë ashtu e perceptoj e sho. Ma ne i del jashtë derës teatrit edhe duke se, o, ta shfilloj jeta, gjithë shka ka përfundu mbet aty. Të një mbritën planetin tokë. Ose, o, e lash filmin në gjys, ose si kur kur t'jesh duke lezu një roman edhe troket dera dhe duesh me ndërprej. Zgjohesh. Zgjohesh, e ndërprejnë edhe kalon të dera, shti shambull po e marë dhe në të kondër të në thu, wow, me mendje u kry filmi ose mbet atje pjesa, je në dy pjesë e ndame. Faktikisht, nuk i di, për mu të atri është dashuri. Dashuri. E përmenda audiencen, a ka audiencë mjaftush me të atri në Kosovë? Jo, nuk ka. Nuk ka audiencë të mjaftush me... Si pas të epsën, prej cila është arsye që vjen mungesa audiencës? Unë mendoj se... Shfaqen teatrin kombëtar në repertor, realizohen dikun 5-6 premiera brenda vitit. Ka audiencë, do të thotë, natën e partë premierës, mundet me qenë edhe repriza e partë, ose e dytë, deri diku. Me gjithatë, unë mendoj se problemi kryesor të ne, për shkak mungesës audiencës, është pikrisht kritika
teatrore, neve na mungon një kritikë e mirëfill të teatrit. Kritika çdo herë e bën veten, pa kritikë asnjë punë. Po mirë, ju që jeni regjizora, nuk mund të shërbeni edhe si kritik veprave të kolegëve tuaj? Apo quhet malignitet mandej? Po, nuk e kisha propozu të asë një kolegë. Zakonisht, mas do premire, se cili kolegë ju një, merë opinionet tona. Ne morim opinionet e kolegëve tonë. Nuk shërben kjo si kritikartin? Nuk shërben, është e pamjaftushme. Kritika duhet të egzistoj si kritik tipike e Mirëfill. Qysh ka egzistu ma herët? Duhet jenë persona adekuat. Institucion vete, po mendoj. Institucion vete, mendoj. Që duhet jenë si kritik në qovë se ne veç dëshirojmë të ecim për para në fushën e artit. Fushën e teatrit e kanë fjallin, edhe të filmit, pse jo, natyresht, to nuk janë largë njëra tjetërës. Unë mendoj se e vetëm ja gjohë që e qënë artin për para, ose një shfaqe teatrore për para, ose një film, qëfar do loj zhanri qoftë aji, është pikrisht kritika. Na i jemi mësu. Më falë të ndërprej, ka pasur iniciativa personale, cilët kanë qënë të sukseshme, jo vetëm fushën e teatrit edhe të filmit, jo vetëm Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. Dhe aty prap ka munguar kritika për cilën po fletë, me gjitha të suksesi është mbrirë në i farë mire. Po, ka pas kritikat mira, me gjitha të në përshembut, nëse kemi fjallin për filmin Shoki, cili ka qenë vitin e kalumë. Në nivelin Oscar. Në nivelin Oscar. Atër ka qenë film i realizum, jarë zakonisht mirë. Kritikat kanë qenë jarë zakonisht shumë të mira. Mirë, po, unë mendoj se, ndoshta si tem, na, është teme jo, na tem që ne kemi kalu, edhe për neve është film shumë i mirë. Nasot prap kemi, në 2017-ën tashi bohen filma për luftën e dytë botërore, për hebrenjit edhe marin qmime, fitojnë qmime. Ose për kohën e mesjetës. Ose për kohën e mesjetës. Mirë po, mendoj se në këtë rast sigurisht nuk kam edhe shumë informacione dhe ndoshta edhe nuk i kam lexuar gjitha kritikat atje, mirë po mendoj se ka pas diçka një mungesë brenda komplet filmit i cili nuk është trajtu ma gjatë, edhe pse kritikat natyrisht kanë qenë shumë të mira, mirë po si pretendent për Oscar janë disa gjana që latë ne nështëta duhet me i kalu edhe me faktikisht duhet një punë ndoshta pak ma e madhe për me u bo, për me arrit në nivelin e filmit për Hollywood. Qëllimi pytjes nuk ishte të arrim të nivelli filmit për Hollywood, ishte qëllimi pytjes si të arrim të rrisim audiencen brenda Kosovës. Unë e mendoj se pikrisht, po ndalim pikrisht e kritika, në qovë se ne vërtit kemi kritik, mirë fit këtu, pikës pari, e cila kritik ko me e vlerësu filmin me detaje, ose një shfaqe me detaje, sepse nuk është vesh me e vlerësu një shfaqe shkarazi, pa hynë detaje, është punë e madhe me bo një regji teatrit, janë disa ligje, disa regula, cilat kritiku, i cili duhet t'i di, duhet si një loj studimi për regjin, faktikisht për me ardhirit e mikrostruktura ose mikro përmbajtja e gjdo skene, gjdo situate caktune. Edhe puna e medjes, edhe kritikës, mendoj se është faktori kryesori cili e bën për mësme qenë audienca ashtu që shne kemi dëshirë. Ose ndoshta dhe ta shkohet e fundit, jeta është pak ma dinamike dhe njerës pak janë lodhë për e problemeve papunësis, problemeve politike, gjithave dhe ndoshta është një loj lodhje që shfaqet me mos interesimin për pjesëmarje në shfaqje. Edhe pse s'është detyre imja, po opinioni im është që teatri ka shumë pak vizibilitet në për mediat vizive, flas televizione, shumë pak gjenë për shumbull programin, duhet hysh në internet që ta gjesh. A prek edhe kjo, do më thënë, dhe dishmërin natyresht, audiencës? Absolutisht, natyresht, teatri kombëtar si institucion... Pa dashur të kritikoj, është thjesht një mendim. Jo, natyresht, duhet me i pas edhe a i faqët e veta dhe me bo reklamën e vetë. Natyresht, të gjona mungojnë, unë e di që për mes Facebookut, faktikisht, që informuam është një orar i shfaqjeve cilat kanë me ulluj gjatë mujit, edhe nuk pa diçka ma shumë. Në Wikipedia mundesh me gjetë vetëm një histori qkur teatrit kombëtar. Televizione pak e heqë? Televizione mos flasim pak e heqë, edhe kështu që anashkalohet, unë tash të marrët, teatri anashkalohet në atë kuptimin banal me quj, se është një... Unë menoj se kultura, teatri, filmi, janë ambasadorët më të mirë për me prezentu një shtetë. Na kemi tema sa dush, kemi
kemi edhe kapacitet, kemi edhe regjisor, kemi edhe dramaturg. Edhe tradit, edhe gjithat i kemi, kështu që është një, mund mendoj se e mshiroj nga një herë me rast, edhe pse njerëzit që punojnë aty janë kompetent, ndoshta i kanë kompetencat më të mëdha për me fol më gjansisht për këtë temë. Unë mendoj se duhet të punoj pak më shumë edhe me qenë pak më serioz. Tu fillu prej drejtorit gjeneral, drejtorit artistik, bordit artistik, ata kanë një detyrë që duhet me kry, qysh është më smiri. Lindë dhe të kjo detyrë edhe me fondet që ata kanë të akorduar? Lindë dhe me fondet, po lindë dhe me vullnetin e mirë dhe me dëshirën, dashurin për artin. Na kemi pas një në kohën kur ka qenë drejtor të Kitë Ervishi, ndjeri, kemi pas një festivalin Kosova in Fest, që ka qenë festivalin mrekullueshëm, ke pas shfaqje që kanë ardhur prej gjithë rajonit, edhe ne, si atëherë kam qenë studentë në atë kohë, me gjitha të ke, ka qenë mrekullueshme ajo kohë. Për çdo natë kemi pa shfaqje, ka qenë fest çdo natë, edhe ne kemi pa çdo herë, çdo natë një shfaqje të re prej një shteti të ri, edhe kemi bo një loj krahasimi mes punës që e bojnë shtetet fqinje edhe neve. Unë mendoj se nuk jemi largë. Pikrysh për këtë pata edhe fjallën e traditës, me qita të dhe më thënë ka iniciativa ndryshme edhe në përvëndet e rajonit, Shqipëri, Maqedonia e tjera, ku ka festivalet e teatrosh. Unë di personalisht festivalin e Botrintit apo të Elbasanit që mbahet regullisht për çdo vit. Sa aktive është Kosova në to? Unë prapo du me ndalë të teatri kombëtar. Natyresh se është aktive, janë aktive disa individ veçantë, ose grupe individësh që kanë kompanit e veta, ose bashkëpunojnë me vitet e tëra dhe ata njërë individuale e bojnë kërkesa dhe vizitojnë ose marrin pjesë në për festivale. Dhe më thënë, janë në kuptimin institucional? Në kuptimin institucional, ma heret e di që kanë prezentuar, si co mos në festivalin e Butrintit, në kujtojtë shfaqja Oresti, Fadil Hysaj që e ka pas në teatrin kombëtar dhe atje, me sa duket, ka marrë çmim ose jo, nuk jam e sigurt ose ka qenë kjo ma heret, nuk po më kujtohet. Teatri kombëtar duhet me kriju urën lidhse me festivale, jo vetëm Shqipëri, edhe pse ekzistojnë disa festivale, festivali Preshevës i Dibrës, festivali Ferizajt, cilat teatri kombëtar zakonisht paracitet me pjesë të ndryshme, cilat ata i përzgjedhin. Mirë po, une, për festivale, jashtë cilat festivale janë, mundem me thonë, festivale shumë prestigjioze, botërore, unë nuk menoj që teatri kombëtar ka marrë një iniciativë për me dërgu një shfaqje me prezentu në shtetin e Kosovës me një projekt tonin. Kjo është një loj mungese, i s'po them mos përgjithsi, po ndoshta është një mungese vullneti ose dëshire për me shku tutje. Ose edhe thjesht e dijes. Ose ti, aty s'po flasë për atë pjesë, me gjithse e di që Kosova, si që tash maret, kemi tema të jarëzakonshme, kemi dramator, kemi regjisor, kemi aktor, nuk do të që jem pa talentum, unë menoj që jem shumë talentum, unë menoj që kemi kapacitet shumë të mjaftushëm për me pasqyru ose për me paraqit një vej për tonën, edhe me bindshëm, me theme, me plot kuptimin e fjales, me u këthy me një qmim, jo vetë me shku me i vizitu teatrot, ose me prezentu me ndonjë shfaqin, në ndonjë festival të ndryshëm në për Europë, mirë po pse jo me u këthy me një qmim. Me gjitha të shumë kolegë tutë janë këthy me qmime në Kosovë? Po, Bekim Lumi është këthy me një qmim, ka qenë super fenomenal, ajo që na kemi marrë qmim, ajo është mrekulli. Po ka pas edhe kolegë tjertë, nuk po më kujtohen me emra tash, ndoshta 2-3 vitet e fundit, pa kem që kyqe dhe nga bota e artit, tash pa kem jo fort, nuk kam informacione dhe cakta, po mendoj që kem mundemi edhe dim, duhet vetëm pak pun, dash një edhe vullnet. Të ceka qëllimisht qështjën e qmimeve për të pyetur, dhe më thënë që këta persona ose këta artist që marrin qmime janë sa të vlerësuar janë brënda? Nuk janë të vlerësuar brënda, ashtu qyshe meritojnë. Une mendoj se në kohën i Jugoslavis, po flasë atër kam qenë fmi shumë e re dhe në qofë se na kemi po një Drita Krasniqi ose një Muharrem Qena ose edhe aktorët këti kalibrit në televizion, atë ku ti në ekran, atër në kemi qenë të fasinum. Në atë ko aktori ka qenë
i trajtum ashtu që duhet me u trajtu. Sot është komplet ndryshe, sot e bën një punë, e kry një punë edhe kthehesh, e merr një çmim edhe ti je. Ndoshta sepse është ekonomi i tregu. Ndoshta edhe sepse ka kalu në ekonomi i tregu, edhe pse që kjo gjë nuk duhet ndoshta me kalu në ekonomi i tregu. Arti shitet, unë e di që shitet, normal e ka vlerën e vet, megjithse nuk e kisha pasi artin ekonomi tipike tregu. Një lloj pasqyre, një lloj kulture, një lloj si të quaj një lloj shfaqje e shpërfaqje të gjitha gjanave të cilat ndodhin në një vend dhe ti i shpërfaqe dhe i servon me një shtet tjetër i cili nuk din asgjë për kulturën tënde. Automatikisht Evropa ka informacione për Kosovën, informacione të pakta, informacione politike më shumë, mirëpo nuk e di çka informacion se si ne trajtojmë një dramë kombëtare siç duhet edhe se si ka qenë kultura dhe tradita jon më herët. S'po flas për tani. E kuptoj, po fletën për një fushë gjerë. Për një fushë shumë gjerë, cilën na mundemi me punu edhe beso me plot kuptimin e fjallës, e thome bindje shumë plot që tema tona që ne i kemi, aq të bukura, aq të mira, sa që nuk menoj se nëse ishte trajtu ose ishte punu në nivelin e duhur, me një dorë regjisori të mirë, aktor të mirë, dramaturg që kemi, mjaftu shumë këtu, absolutisht kam bindjen se ne definitivisht ishim këty me një çmim. Jo veç me shku me bo një prezentim shumë thjesht. Lirian, së fund me ke qenë eftuar në Maltë. Po. Pse ke qenë eftuar në Maltë? Po, kam qenë eftuar në Maltë në festivalin ndërkombëtar të Maltës të teatrit. Qëfar do prezentoj atë? Shfaqja ime, vitin e kalum që e kam punu, shfaqja Aritmi, autora Arta Arifi, shfaqja kombëtare, dramë kombëtare, është selektu edhe është përzgjedh nga juria malteze për pjesëmarrje në festival ndërkombëtar të teatrit në Maltë këtë vit. Po? Të njëjtën kohë kam pas me mbajt edhe një lloj workshopi, një lloj prezantim, po një puntori, një prezantim për teatrin dhe zhvillimin e teatrit në Kosovë gjatë viteve. Mirë, po fatkeqësisht nuk mundem të marrim pjesë për shkak se nuk mundem me u pajis me viza. Prej cilës zyrë nuk mund të në pajis me vizën? Unë kam kërku, faktikisht kam pas informacione, ndoshta faji është prapo e marë fajnë, gjithmonë e marë fajnë, unë përsipër. Kam pas informacion se në zyrën e ambasadës italiane është edhe zyra për Maltë, edhe aty kam ba kërkesën edhe për vizë italiane, do të thotë edhe për vizë për Maltë, në ndërkohë kanë këthy negativ se për Maltë nuk pajisen me viza asar prej objektit ku është zyra italiane, ambasada italiane, po njëjtën kohë nuk kam marrë përgjigje edhe prej zyres italiane për me u pajis me një vizë të paktën dhe ditore për se Malta në zonë në Shengenit edhe me vizë italiana në kishim mund me kalu atje. Kemi pas edhe nga Ministria Kulturës në i kanë bëha dhe rekomandimet personale, individuale për qdo pjesartë grupit, mirë po ishte edhe situata pak e komplikume, du të thotë na kemi pas me qenë me datën 8 shtator, me të nantin e kemi pas shfaqin atje, edhe ishte kua kur qeveria ishte ende kërka. Tjetra pjesë fillun edhe populli pak në stacion të autobusave me krijuat lloj panike në ikjes, edhe kjo ndoshta është edhe kjo shkaku se pasoja e krejt asaj që ne nuk mundem me u pajis me viza dhe mbetëm. Kështu kjo ka qenë. Çfarë ndodhi me partnerët maltezë? Absolutisht deri në momentin e fundit ata kanë luftuar me botë pamundurën të mundur për me kanë dërguar ftesa zyrtare në ambasadën italiane, kanë folë edhe me zyrtar të lartë, zonja Farugja është diku në nëse zgaboj zëvendës ministre malteze, kam folë direkt me të mirë, po s'ka pas, ka qenë edhe koha shumë e shkurë, se na, dikon për dy javë, ambasadori italian ka qenë në pushim, në Itali, më duket, edhe më ndaj është fjimë monesë. Ambasadori italian nuk jep vize, po, është një zyre tërë që meret me atë punë. Po, e di mirë, po ambasadori ka qenë në pushim edhe nuk e ka shqyrtu si duhet, ndoshta, po se ka arë me vonesë edhe ne ishte dikon 2-3 ditë para udhëtimit, ishim pa ismi bileta me gjitha, sepse se kisha me ndu asë njerë që nuk,
se kisha mendu në asnjë moment se na nuk kemi më marrë vizat për me udhtu, ishin vetëm dikun 4 të tjerët, pjesa tjetër e grupit kanë qenë pajisur me viza Schengen. Edhe ne metëm ata kanë qenë dëshpërum, ishte normale dëshpëruese edhe për ata për shkak se ata kanë organizuar akomodimin, pasaj agjenda aty ne është dashur me ndryshua agjendën komplet për shkak mos pjesëmarrjes tonë, do të thotë ka pas probleme edhe ata edhe për neve. Në dijenin tënde, çfarë që aritmia, prisë ndonjë çmim në atë festival? Në festivalin e Maltës, nuk e di, unë mendoj se këtë shfaqje kam punu me dashurin më të madhe. Ka qenë shfaqje... Kjo shfaqje? Kjo shfaqje flet për tri aktore, artiste, cilat gjatë kohës luftës mbyllën në një kishë vjetër edhe presin regjisorin nga Amerika për me ardhë me i dërgu në Broadway, sepse ju ka premtu që vjen edhe i pajis me dokumentacionin për këtë pasaport, viza, edhe mbesin të mbyllura, vazhdojnë bombardime, dy nga ato është duken. Ti në i farë mënyre ke përjetuar aritmin në kohë lirie. Absolutisht, ishte një periud që me zi e kam të i kalu, të thot ka qenë, nuk e di asë si e kam të i kalu. Jo, i kisha fjallën për qështjen e vizave që nuk e morët. Po, pikresht po flasë për atë, ka qenë periud shumë e rëndë, e kam përballu me shumë vështirësi, me gjithatë tash ka kalu, edhe shpresoj që vitin e ardhshëm, pse jo, sepse na kemi bë marrëveshje me zotin drejtorin e festivalit, që vitin e ardhshëm pa tjetër me prezentu me të njëtën shfaqje, në qovë se diri atëherë ndodhë liberalizimi vizave, ose... Por edhe nëse nuk ndodhë, të pak më heret. Edhe nëse nuk ndodhë, pak të më heret me gjithë një zgjidhje. Mendoj se nuk i dija, a ishim këthy me një qmim në atë festival, kanë qenë në dikun 6 shtete, Algjeria, Japonia, Italia, Malta, Kroacia, dhe të të ka qenë konkurencë gogja e fuqishme, edhe pse besoj që nuk ma mërmendja që si ishim këthy me një qmim, unë e di... shfaqja, qysh është realizu këtu, e di mesajin e shfaqjes, loja aktorve, po mendoj në nivelin artistik, besoj që do të ishim këthy me një qmim të pak tënë. A e duke punuar për në një vej për tjetër? Për momentin, po, jemi në bashkë bisedi me Maximus Production, Blerdi Malushin, regjisor filmi. E kemi kolegë mirë, shumë. Dhe bashkë punëtor i Parotle. Po, edhe jemi në bisedi për me fillu një film me trajit gjatë, film artistik. Shpresoj, kemi bo disa data. Dhe jetë sërisht tema e qështjeve të luftës, apo dhe një dhe diqka tjetër? Jo, unë e viteve të fundit, zakonisht punoj me tekste kombëtare ma shumë, punoj, motra ime është dramaturge, edhe... Dhe më thonë që nga qështje familjes të atri. Mund të them ashtu, nuk e di. E pas gjeni në ADN. Nuk e di, ndoshta dhe prej babit pak ka shkrujt. Nëjse profesori gjuhës dhe letërsis, mirë po e ka pas pasion shkrimin, poezit, novelat, dramat, mandej. Ndoshta jemi rrit me prallat e ti dhe... Ajo është këthy edhe është këthy në dashurin për teatrin, dashurin për me bo diqka, me po diqka pak më ndryshe, me tregu diqka ndoshta më ndryshe, se jo me bo me tregu, se me tregu një historie, një situatë, një ngjarje, e cila nga kalon bresa që është fëminie dhe ta shekëthen, se rikëthen me një form tjetër, pak më artistike dhe pa ndru për mbajtje. Po, është teksti i artës, ka qenë faktikisht e kom bo shfaqja, ato fillë dikun vitin 2012, nëse nuk aboj se me data dhe me emra jom e të mërshme. Së të gjithë artistë. Absolutisht, edhe me matematikë. Së të gjithë artistë. Po, edhe kemi punu në Kukaj, në fshatin Kukaj, tashi pëmbat festivalet në festa tje, shdo vit ka 7 vite që pëmbat, kemi prezentu, kemi pas si premier. Mirë po është një tem shumë e veçantë, është një tem shumë interesant, kështu që besoj që kësaj radhe do përpichemi me hudhën shirit, edhe mendoj se këmë pas një sukses, pak të nënë ndjeja ashtu ndoshta, se cili e ka shien e vetë, mendimet e veta me gjithate, mendoj se ja vlen të bëhet film, kjo shfaqje.
Prap nuk më tregove temën. Po, tema, po, tema është, po, si temat e tona, zakonisht, dikun vite 60-70 kalojme një kohë pak më herët, ku një familje, një burë martohet me të ri gra për shkak të se nuk ka trashë shikimtar. Edhe i merë të triat, po fatkeqësisht ashtë është sterile dhe faj nuk e kanë femrat, mirë po ato duhet me u përball me gjitha fatkeqësit, me gjitha paprriturat që ose kërkesat e bashkëshortit, i cili zhduket një ditë, edhe zhduket një ditë për të mos u kthyer asnjëherë për shkak se janë në gjakmarrje me një familje tjetër dhe djaloshi rritet edhe vjen me hakmarr për babën, në ndërkohë tri gratë e bardhit, bardhi personazhi, i cili nuk shihet asnjëherë as shfaqje, as nuk do të shihet as në film, ndoshta në sa skena të vogla. Bardhi ekziston si ide. Po, si ide, si ide aty mashkullit tipik, arkaik, tradicional me patriark. Patriark, po. Edhe ndërsa këto gra do të thotë ballafaçohen tash me frikën se ka ardhur gjaksi për me marr hakun edhe si të mbijetojnë. Është një lloj lufte për mbijetesë sepse njëra vjen nga një familje ku është bë ambësri mes familjeve, të dytën gru e blen një 17 vjeçare që e shet familja sepse është një jetime që e rritin axhallarët, ndërsa tjetrën e gjen në një lokal nate dhe bjen prej qytetit në fshat. Pra kemi një lloj. Sa të vërteta ka në këtë histori? Ka shumë të vërteta, faktikisht ka shumë të vërteta. Sepse të treja që të tre historitë po më duken si tre histori tashmë të dëgjuara. Edhe në Kosovën e sotshme. Absolutisht, pikrisht, pse ka pas raste të tilla, motra Arta ka vendosur me trajtu këtë temë tillë. Menoj që jo, më herët po edhe tash kemi raste ku femra është e detyruar të jetoj ose të ndaj shtratin me një grua tjetër për shkak të një trashëgimtari ose të vendos, ose të falë, ose të sakrifikoj vetën në çdo aspekt për shkak të një vendimit të familjes, shoqërisë ku jeton. Ka raste edhe sot, fatkeqësisht, ka raste të shumta edhe sot ku ndodhin gjëra të cilat për neve janë absurde, megjithatë janë shumë reale. Ilirian, sa feministe dhe jeti në ardhin tënd? Absolutisht shumë. Do shta pak ma shumë sa që duhet. E të proj me feminizem edhe pse jam kjo që jam. Je shumë mirë kështu si je. Duke që në dhe feministe, sa e vështirë është që është femrën, gjithmonë në artin e regjizurës apo edhe të dramaturgjisë? Është e vështirë me po, po njëkosisht është një loj dashurije për me po, një loj gëzimi, sepse gjithdohere e kupton që nuk je vetë, nuk je vetëm ty që bënë, luftonë, sakrifikonë, po është edhe dikush tjetër për kërshiteje, pastaj fillojnë radha, zira dhe e dyta e treta dhe ti knaqësh. Knaqësh që si e vetëm? Knaqësh që nuk je vetëm, që ki dikon që të përkraha dhe luftoni bashkë, në qovë se vjen puna dhe i të ndoni e papritur ose ndoni padrejtësie dhe din që i ke përkraha. Atëre, pse e ke kësirë historinë në vitet gjëzhite? Po, ku mund të kshëvën me realitetin e sotëshëm? Unë zakonisht... Se shkon në retrospektivë, të pëlqenë retrospektiva për qëfar arsye? Retrospektiva është një formë e realitetit. Unë mendoj se me retrospektivë shpesherë kthehemi në realitetin ku sot jetojmë, edhe aty është krahasimi ku ti shet që nuk ka ndryshu absolutisht asgjë. Edhe janë nivellet barabarta, jo tipiket barabarta, zdo them 100% barabarta. Me gjithate, është historia e njejtë, sakrifica e njejtë, dhimbja e njejtë, me një formë tjetër edhe një kohë tjetër. Njësoj e këthyre edhe të aritmia? O, aritmia po, njësoj jam këthyre edhe të aritmia. Andreja, personazhi kryesor, që është një randër, që është edhunuar gjatë luftës, ajo nuk paracitet me situata ose skena caktunet, vrashta, rikthehet në... Paracitet me rëfimin e saj? Me rëfimin e saj dhe me lojen që ndodhë në atë shfaqje, rikthehet në vendin e ngjarjes, do të thotë rikthehet në kishën e vjetër, ku gjatë luftës kanë qenë të mbyllur akto të tri shoqe, tri artiste, tri aktore, edhe sepse ka problem për shkak se një ditë kur shkon të shqitësi për me marë një shkrepëzi shqitësi, cili është
sërbë, na e dim shumë mirë që shkanë kanë bo vjedhje, plaçkitje, kanë rujtë maldrat në përdepot ndryshme dhe shkon me kërku një shkrepës, e shkrepës është vetëm një metaforë shfaqjes, më thonë është një cikri, është ma e vogla, një asgjë, pikrisht për një asgjë edhe pëson edhe i kryohen trauma dhe pas luftës, pas taj sepse 17 vite kjo jeton me personajet, me dy shoqet të veta cilat kur këthete e nuk i gjenë. Plus është fakti tjetër sepse ndodhe dhe një papritur tjetër, regjisori cilin këto e presin, a i faktikisht nuk eksiston. Nuk shfaqet as njerë sepse a i është i vdekur, sepse kjo ka pas një loj lidhjeje më heret me regjisorin, edhe ndërko ka ndodhe një vrasje, një krim ku i dashur i saj, e sheh me regjisorin me një akt komplet tjetër edhe nga gjelozia im shën edhe a i varroset brenda aty brenda kishës të thot është krem brenda krimit faktikisht dy shoqet kjo jënë pjell e imaginatës së Andreas të thot së bashku me krimin me humbjen e gjinit dashurit me humbjen e dy shoqeve me përjetimin e luftës edhe dhunimit Andrea kthehet me një në një gjendje psikologjike jo stabile, jo të shëndosh, edhe i shfaqen persona të ndryshëm gjatë ta në kohës, gjatë ta njëtës, gjatë 17 viteve, po flasht 17 viteve ose 16 pas luftës, kështu që ne i shohim, në fund e kuptojmë që këtu kanë qenë personazhe imaginare, dhe ato janë vetëm kukula personazhet me cilat kjo komunikanë dhe neve në e rëfen storjen, sepse si e kanë prit regjisorin, si kanë ardhë pasaportat, që kanë qenë boshet gjithat, pa emra, pa mbiemra, si ka uhtu, copa letrash cilat nuk shkrujnë asgjë. Edhe e kemi një realitet, faktikisht në Adriana Abdullaj, aktore nga Ferizaj, e kemi rasin që është vra gjatë luftës në Kosovë, kështu që arta e ka mendu si si tem që kishte mund me thanë një mesaj, me e tregun dështa me qujtë, me dëshiren, dashurin për teatrin, për artin, për jetën në një kohë tjarë zakonshme, në rëthana tjarë zakonshme, në pamunësi për me bani hap të tje. Thjashtë, për ne është një under Broadway, under në një farnyrë është një under, në Broadway mundemi me shku, me pa një shfaqe me uftu, mirë po prapë se prapë është një under, Broadway është shumë largë. Jemi këtu sëtë, po jemi në atë guaskën, jemi në atë loj amullin, unë menoj që si artista komplet, tani jemi me një loj amullin, cilën nuk po mund e mjas me dalë. Nuk pe di që ka pëndohë në teatrin komtar, nuk e dim që ka pëndohë në rrugë, shoqnia, gjithë nuk mundesh me i gjithë, nuk mundesh me i pa, politika si politikë, në pjesë e përdishmërisë edhe, arti kam betë pezu një qështje që nuk po e diskuton kërkush edhe askush nuk po e merë seriosisht. Sepse dhe arti është në tranzicionin e vetë? Absolutisht, mirë po është 17 vite mas luftës, është dashtë, do shta ma herët kemi pas produkte tjarë zakonshme, tjarë zakonshme para luftës, që jënë punu filma ose shfaqje, tani është ndjehet një loj zbecije, një loj, nuk them që nuk është dashuris, sepse ne punojmë, une punojmë, unë kolekte mi, sho, vazhdimisht punojmë, vazhdimisht, as njerë nuk ndalemi. Mirë po është një loj, nuk e ditë një loj... Një pun pa trag. Absolutisht pa trag. Ske gjurë, më bëgat kryet shkon. Shfaqja ime, unë e kam bëgat shfaqen premjere, ka pas vetëm një reprizë. Edhe është gjuna, se ajo shfaqen nuk është lujt më asë njerë. është lujt këtë vit në festivalin e të në fest në Kukaj, edhe kam kërku nga drejtori artistik, Agon Iftari, për me gjetë një, pak të në gjatë mujt, një dit lirë për me... E dhënë edhe një repriz ma shumë, është një mirë po s'ka pas hapsirat lira dhe kështu që kam vetë heshtje, nuk po flasë vetëm për projektin tim, po flasë për projektin përgjësi, po vdesin shpejt, pa u pa. Pa lindë. Pa lindë, pa lindë. Pyrja e fundit, Ilirian, pse ka ka gjithë shumë domos dëshmëri arti i Kosovës me u lidhë vetëm me luftën? Nuk ka domës dëshmëri, unë e mendoj, është opinion i gabun ose mendim i gabun, ose nga personat... Po thuhet, edhe unë tani jam zëri atyre që flasin, po thuhet që gjitha veprat më të fundit që janë quajtur të sukseshme, domës dëshmërisht lidhen me çështjen e luftës. Nuk, është opinion i të tjerëve, unë nuk e mendoj, nuk mendoj ashtu. Lufta si luft ka kalu, nëse... Nuk ka nevoj ndoshta gjdo her me bo një shfaqje për luftën, një film për luftën,
ajo ka kalu. Unë po them prap, edhe sot bon filma për hebrejt, për luftën e dytë botërore. Nuk po flasë që s'duhet mu bo filma për luftën Kosovë, duhet mu bo. Duhet mu bo një film i mirë, me skenarist mirë, me regjisort mirë, let jetë një po një, ose dytë pakten, s'ka lidhje. Mirë po nuk është e domosdoshme me u punu temat luftës, e di që janë punu shumë, si shfaqe si filma, pikrisht për faktin se kemi temat tjera shumë më interesante për me prezentu. Jo veç luftën, lufta ka ndodhë në krejtë botën, lufta ka me pas gjithdoherë në për botë, aje lufta është luftë. Ndështë është me thjeshtë për të përpunuar? Nuk është me thjeshtë për më përpunu, menoj se është gogje e komplikune dhe me u punu për luftën, mirë po nëse te përrote e kalonë edhe në monotonima, ndaj bojnë tema dhe ti thu, oh, okej, u kry kjo, është balë ma. Hajde fillo diçka tjetër, diçka që ka frymë, ka shpirtë dhe jep një mesaj të fuqishëm, jep diçka ma të fuqishme, ju vetëm për neve, se na e njojmë historinë tonë, se cili e kemi përjetu luftën, gjithë shka njojmë tonë, se cili në vetë. Se cili në lëkurën e vetë, mirë po në general, lufta është luftë, emocioni është emocion, frika, gëzimi, vaj, gjitha janë të njëta, të se cili individ. Mirë po, kemi tema tjera cilat mujnë me i trajtu dhe me i punu dhe me qenë shumë mrekullueshme. Ilirian, cili është mesazhi yt për audiencën e teatrit? Oh, Nalma Kamerën. Mesazhi im për publikun është ata që e ndjejnë edhe janë mërzit prej politikës ditore, prej punës, prej gjithave, e janë në teatr se mundeni me gjithë vetën, diku në ndonjë qoqe, mundeni me u relaksu, teatri është diçka e mirë, diçka që duni me pa, me shiu, me ndje. Teatri është dashni. Pra teatri është dashni, ju lutem shkonin teatr, sa më shumë që tjetë mundur, po mos harroni të ndiqni edhe emisionin Parrotlla çdo javë në valet e radio-televizionit të Kosovës, si në toksore dhe në satelitor. Bashkë miropafshim javën e ardhshme.